spitalit. Dy të ri. Dy të ri. Hamza Aliqi, Alin Bushati, 23 dhe 32 vite, u korën nga breshit e vrasve në pusi, në prit. Një masakër e mirë fillt, një dramë, tre njerëz humben jetën, një i katërt në gjendje tramë, viktima të pafajshme, tre fëmijë të familjes Basha mbeten pa nën, por, miqtë e mi, ky ishte një krim i paralajmëruar. Kjo dramë, kjo masakër, mund të ishte pandaluar dhe shmangur plotësisht. Çifti Basha, mërëm, mund të kishte mritur në shtëpinë e vetë dhe sot ishte së bashku me fëmijët e tij. Po kush do mund të paranalonte këtë krim? Më thoni ju mua, narkopolicia e Edirames, e cila është një me krimin, jo kur. Kujtoj këtu, se jo me largë se në shtator,